Dita ndërkombëtare e të moshuarve e gjen profesor doktor Xhevat Nurbojan, tani pensioner në parkun e Ulpianës, duke kaluar ditët me shokët e tij. Profesor Xhevati reflekton me sinqeritet mbi atë që për të ishte një nga momentet më të vështira të jetës profesionale, dita kur duke shkuar në zyrë, si zakonisht, gjeti vendimin për daljen e tij në pension. Kur vjen momenti tash 65 vjet jetës, shkon zyre edhe e sheh vendimin mbi tavolinë. Ta kalon dikush, nuk tregojnë kush se kalon, edhe ti e merë lexon, pas kanë qitë pension, se ti je aktiv, je në fund të mirë, si për ligjërata, si për punë të përditshme, po të ka ardhur data e datë lindjes 65 vjetë për para, s'ka qenë kështu. Ki punu, dhe i sa ki mujtë, edhe të kanë po që i jaftë për punë. Edhe vetë e she, dheri kur i jaftë me punu. Po, tash, po të vjetë dekreti, mbi të volinë, edhe që është për ma tepër, vinë ata që të kanë pru vendimin, edhe thonë, ti je i shpisë, s'ki ku shkon, qyre ku e ki zyren tonde, ti e jani, e tjera, e tjera, e nesër duhet mos më ardhë punë, për arsysë se s'ki për s'ka vjenë. Qëfar ndjenjë është pastaj ato ditët kur delë, nuk e kitë njëtin angazhim, nuk e kitë njëtin obligim e uzgju herët, me shku në punë, është e fështirë se ndjenjë? Ato jo gjonët fështira, se 45 vjetë, 40 vjetë, je që u për ditë një kohë të mëngjezit, je pregadit për punë, je shku, ki me ndu që shki me mbrija tje mas pari, mënde e që shki me punu punën tonde të përdiqme, të shpër një herë po të këputit një angazhim për cilit edhe ki jetu, për ma te pëtash edhe ma keqë se edhe në këta të hujtë edhe në caktun pensionin. Ne kanë marrë këshe sërpt kontributet e na tash ju e pyjepim visë ka 200 euro. Cila ka qena e mënyra jote që ke përmbush që të bësh lëkun të them kështu të punës që ke pas jetën aktive, pas taj pensionimi, që e ke përmbush të i këtë kohën? Sa për mu konkret, unë kur si më dalë, edhe sot punoj që 57 vjetë pa ndërprej, pse ka qenë edhe kërkesa për mjek, edhe që to specializimet e mija jënë konë të kërkume, fiziatria, reumatologia edhe pulmologia. Edhe atë që kursin i ndalë, është diçka që ja jep një mesaj edhe të tjerve që mos me undalë edhe pas pensionit? Jo, nëse munden edhe në komshin të meqin gjatë jetës mu pregadit që ka i pret, është edhe ma mirë, se kure ka vetë një avokat i Kosovës, një të Zagrebit, i ka thonë, qështë të regulojmë ligjën e penzioneve, a i ka thonë, ishala si e qa zbudal me këqyrë mërnu për i penzionit. Edhe unë e për ju thonë qashtu, ishala si e qa zbudal. Ata duhet mu pregadit për para, e ku shkojmë pension me shku për qef. Tani, në këtë fazë të jetës, profesor doktor Xhevati gjenë ngushëllim dhe gëzim në thjeshtësinë e përditshme. Çdo ditë ai kalon kohë me shokët e tij në park, ku bisedat miqësore dhe lojrat e shahut e mbajnë mendjen e tij aktive dhe shpirtin të freskët. Nuk e kanë haru krejt, po për shembull pensionerat e kanë qëtu një zyre, e qelen e mbajten 3-4 mujë edhe e mbyllën. Mas një vjetë a dy e qelen përsëri e mbyllën. Pensionerat, për shembu, s'kanë ku me shku. Faleminderës për që të park, që tu në Ulpian, që e kena, i kemi do kafehone, që tu për qaj e kafe, e që tu dalin shëtisin, lujnë shah, lujnë domina. Kryesisht, që tu ka një aktivitet, po që kam ju bëhu aty në për
fshatra, në për qytete të vogla ku s'ka kur far aktiviteti, po gjithkush e gjon atë fatin e vetë, angazhimin e vetë. Edhe smuja e bënd vetën, pleshni e bënd vetën, fukarallok e bënd vetën, fukarallok e shumë smuja e fështirë. A i thekson se vetëm për mes punës së palodhur dhe përgaditjes së mirë gjatë viteve të rinis, individet mund të ndërtojnë një të ardhme të qëndrushme, që do të mundsoj atyre të përballojnë më lehtë sfidat që sjell koha dhe mosha. Për këta që po na ndjekin sot, unë vish kisha me thonë punoni sa më shumë, sa jeni të ri, për ndryshe pleshnia edhe ora hecë. Kreshnia nuk vanon, e vjen shpejt, e me bo me të nëzon pa pregaditun, është ma fështirë. Që ka që kisha thonë pësa për këta trit e për ditën e të plezhve. Përndej shumë e shëndet. Ska gjo, e mira gjithë, ty edhe të ndigjusit e rëtikës. Kjo ditë na kujtonë rëndësine kujdesit për ata që kanë dhënë shumë për shoqërinë. Ata na mësojnë se pavarësisht moshës, çdo fazë e jetës ka vlerën dhe dinamikën e vetë dhe se duhet të respektojmë dhe vlerësojmë gjithnjë kontributin e tyre të çmuar.